Snack. Hier Karton bitte. Schottischer Tee. Das Snack. Ne işim adı Salome Kubendi ve Nüringen Politik Mutfaktaş Natürlichen Mundan Bayman Emre Evli Terkemi Urdu Çıtel Vironi Salome Kubendi Şkaktın Eksaminimi Kubendi Tüncaryas ve une morat letër poshtë kolegut e mi e morën dhe ne e pam që është vendimi kryesisë dhe jo i policisë apo i prokurorisë. Natyrisht që pastaj gjërat ndryshuan, për shkak se kryesia e kuvendit nuk ka asnjë të drejtë, deputetët sidomos ata të cilët vetëm kanë mbajtur fjalimet kuvendit dhe kanë kundërshtuar demarkacionin, ti përjashtojnë nga salla e kuvendit të Shqipërisë së Kosovës. Keni pas parasysh që sot gjatë ditës kryesia arbitrarisht i ka përjashtuar disa nga deputetët tanë, mirë po, ne në alarguan nga sala dhunëshëm, disa nga ne i alarguan pra dhunëshëm, pas një arsye, vetëm se kështu kërkon të kryesia e kuvendit, kinë se në amër të policisë apo të prokurorisë. Në fakt, sa po dola unë, mua më arrestuan, dhe unë i pyta se pse po më arrestoni, thanë që e merë vesh me ko, pas ta i ndodhi një bisedim ndërmjet policëve dhe thanë që duhet të alironi, dhe ku dhejtë në Haxhiu dhe unë jam tash këtu, sepse ishin duke më marrë dhe më mërë ka kemë ushtu. Po, më thanë që është gabim, më thanë ju kemi arrestuar gabim si duke t'ja mësuar, që t'na arrestojnë dhe fare se kanë halë se kush realisht apo cilin nga deputetet, rëndësishme është që këta të marrin deputetet e vetë vendosin, si po pavarësish, më thanë cilët janë ata, si që duke të më shumë ka të bëj me emra, me figura politike, si sa ka të bëj diçka në të drejtim. Por veçëndrimin tonë, ne kemi thënë që veprimet tona janë të domosdoshme, falë këtyre veprimeve tashmë kemi edhe një vendim që ka të substitutat të zajednicën, përshkak se para 3 viteve njësoj kemi vepruar, do me thënë kemi arritur që falën teritorit të shpikojmë për 3 vite, tash jemi sot këtu në përpjekjen e të shpruar, të shpruar të koalicioni qeverisës për të kaluar demarkacionin në malin të shdi. Do të kundështojmë demarkacionin në malin të shdi, zbët fjall, ajo është marveshje, dhe është një akt tradhije hashimtar që sirin e kanë nëshkruar, dhe tash deputetet e kuvendit po duan që atë akt tradhije të bëjnë të tradhije.